Për fat keq ashtu siç ne kishim denoncuar, kjo skema e aplikuar nga qeveria dhe nga kandidati I qeverisë për këto zgjedhje për Durrësin, për të importuar dhe për të manipuluar votimin e zgjedhjeve, është vënë veprim. Aktualisht në disa prej qendrave të votimit të identifikuara, këta zgjedhës kanë filluar të vinë të sjellë nga forcat politike të qeverisë për të votuar, I kemi identifikuar, janë paralajmëruar për përgjegjësinë penale që këta zgjedhës kanë. Sigurisht që kjo nuk do të mbet me kaq përveç hetimit penal që prokuroria po bën për të identifikuar çdo rast të shkeljes ligjit për fshir votimin e kundërligjshëm. Partia Demokratike do të marrë masat më të tëshme duke bërë kallëzime penale për personat të cilët kanë përgjegjësi për fshir votues të cilët votojnë në kundërshtim me ligjin. Edhe probleme, sigurisht në disa prej qendrave të votimit, deri para disa orësh, kemi konstatuar, për shembull, në qendrën e votimit 484, me fraksion 0-1, kanë votuar mbi 50 zgjedhës nga ky kontingjent. Është një qendër e votimit më shumë të goditur. Një qendër e votimit të cilën edhe mediat investigative kanë zbuluar se një pallat kohës komunizmi dhe vetëm 5 kate janë shtuar 150 zgjedhës. Të cilët janë nga njësi bashkiake të Tiranës, nga zona rurale të Tiranës, në rrethinave saj, punonjës të OSHE-s, madje dhe familjar të ish drejtuesve të lartë bashkisë Tiranës kohës kur drejtohesh nga Edi Rama. Janë identifikuar të gjitha zgjedhës një për një dhe tashmë po identifikohen një për një dhe po paralajmërohen dhe gjatë procesit votimit që është absolutisht kundërligjshëm. Kështu që në këto kushte neve do të vazhdojmë ta ndjekim më tej. Neve I kërkojmë prokurorisë që të marrë masat deri në fund.